Shtetet e Bashkuara të Amerikës festojnë këtë 4 Korrik, ditëlindjen e 245 të Pavarësisë, ditë e cila përkujton miratimin e deklaratës së Pavarësisë në vitin 1776. Ambasada e Shteteve të Bashkuara në vendin tonë shpërndau në rrjetet sociale momente nga festa e zhvilluar në rezidencën amerikane, ku bëri pash krerët e politikës shqiptare, të institucioneve të drejtësisë, krerët fetare e personalitete nga bota e medias. Patëm kënaqësinë të festonim ditën e Pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës me miq këtë javë. Në vitin e ardhshëm ne mirëpresim të çojmë akoma më përpara demokracinë, mbrojtjen dhe biznesin, shkruan ambasada e SHBA. Katër Korrikun e uruan edhe krerët e politikës. Kreu i shtetit Ilir Meta i dërgoi një letër presidentit Biden. Do të dëshiroja të shfrytëzoja këtë rast që t'u ritheksoja vendosmërinë e Shqipërisë për të qëndruar krah për krah Shteteve të Bashkuara të Amerikës në të mirë të interesit të përbashkët të dy popujve tan miq, si dhe për të zhvilluar akoma edhe më tej lidhjet tona strategjike. Kryeministri Rama uroi me anë të një postimi në rrjetet sociale: "Gëzuar katër Korriku në Amerikë, shkruajti numrin 1 i qeverisë shqiptare." Kurrë demokrati Lulzim Basha zgjodhi të uronte Shtetet e Bashkuara të Amerikës me fjalët e deklaratës së Pavarësisë. Ne mbajmë këto të vërteta si të vetkuptueshme, se të gjithë njerëzit janë krijuar të barabartë, se ata janë të pajisur nga krijuesi me të drejta të patjetërsueshme, se midis këtyre të drejtave janë jeta, liria dhe kërkimi lumturisë, shkruajti Basha.